Një tjetër fitore e madhe për Donald Trump. Ish-presidenti korri sukses edhe në primaret republikane në New Hampshire. Trump mblodhi 54% të votave, ndërsa rivalja e vetme në këtë garë, Nikki Haley, u ndal në 43% të preferencave. Kështu Manjati po bën histori si republikani parë në epokën moderne të politikës, që fiton në Iowa dhe New Hampshire. Trump tha se ishte i nderuar nga rezultati në shtetin e granitit dhe argumentoi se partia republikane është shumë e bashkuar pas kandidaturës së tij. Sipas Manjatit, Nikki Haley duhet pezulloj garën për të marrë nominimin për shtëpinë e Bardhë. Nuk mund ta besoj se ajo po mban fjalime sikur të ketë fituar. Ajo humbi. Nëse ajo nuk tërhiqet, ne do të humbim para në vend që të shpenzojmë kundër Joe Biden, që është fokusi ynë. Për ekspertët, shifrat tregojnë se Trump po shkon i sigurt drejt shpalljes si kandidat zyrtari i Republikanëve, por ish ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Kombet e Bashkuara nuk tërhiqet. Ata po brohorasin mes vetes duke thënë se kjo garë ka përfunduar. Nuk është kështu. Kam lajme për të gjithë ata të kampit tjetër. New Hampshire nuk është shteti i fundit amerikan, prandaj kjo garë është larg nga fundi. Ndërkohë në kampin tjetër, presidenti Joe Biden projektohet të fitoj primaret brenda partisë demokrate. Me gjitha të rezultatet mund të mos pranohen për shkak të një përplasjeje të brendshme në atë forcë politike.